Kepi i Rodonit ishte destinacioni i radhës ko policia zbulojë parcelat e mbjela me kanabis në zonën e pyllit. Report Televizion ka siguruar video në eskluzive, ku ishte kultivuar kanabisi pas operacionit të zhvilluar nga policia, ku zbuluan 4 parcelat të mbjela me kanabis. Si kurse shihen nga pamjet, trafikantët kam prerë pyllin duke hapur tokë të re për të kultivuar lëndë narkotike për gjatë vijës bregdetare, Droni i policis zbuloi parcelat të cilat u asgjesuar në datë një dhe dy qërëshor. Video eskluzive të regon parcelat dhe vaskat e ujtë të cilat shërbenin për ujtje në kanabisit. Operacionet të shumë të antikanabis vijuan për e ditësh në vendin tonë. Patrullimet u kryen nga ajri me dron të policis dhe avionin e guardia di financia dhe për her të parë me helikopter me forcat e guardia di financia e policis shqiptare. Pas kultivimit në male dhe bodrume, tani kanabisi po kultivuot edhe në bregdet. Si pas ekspertëve, ky kanabis në bregdet është më pas i shtrejnë të pasi fiton fortësi në jodit të detit. Dë dit më par, 4 parcela o zbulua në zonën e kepit të Rodonit, ku janë asgjesuar rreth 300 fidan në një zonë me mes të pyllit, larkë qëndrave të banuara. Operacioni ka që ka si organizuar nga Drejtoria Polisis Kufitare dhe Emigracioni Ndurës në Durës, në hapsiren nga derdhja e lumit e shzen, deri në kepin e Rodonit, por ende nuk ka atë ndaluar apo të arrestuar për operacionin e kryer.